Da jo dorej na vikem si ama da vizv do da bër. Inak. Atë në me shë bë fitna unë e rëngët nigër. Battle da tajor shë. Hësan dhe kika tim të para dhej. Rosha kapza, afsus ki të u para dhej. Salam të moqo binoni muhtarave, një barë numaj Rap News, as kanali Rap Parta, vëman bo shumë husni din. Sivan Zeper va Koma, ja të reki nao pesh një odi muhliso shumë ka ardhan ki, benjo atë reki khubaj, masliat me tem ki durejnë gushkënin, nomi të reki qashonë Dama. Delaj i treka da hëdësh padilice katë, va gëftanem ki Delaj, tram ja gonë që Delaj. Dama, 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 digaru sada, dama në zikë biura. Scarface, pra beshkat, stilë dhe gab në durëm. Ama është zurë, dhe ki dëmi sratë, alohida me sëta. Behtarin. Të në me shë bë fitna, unë e rëngët nigër. Repa, ba YouTube i vaska dhe sta e lider. Muhak ama dhe jasë veti zurë durë. A e gjuroj mërkë tonë nakani, i di kërbunda të khmoshon darkor tonë me shëva. Gjuroj ki mërgan, ba nazdiki di kërbunda të khmoshon darkor tonë me shëva. Raj dhe fit e soa, trekshon bromat. Fakat mo klip shumë e intizorin. Rap të gjegna në këtë në wajt, da s'pi skype në musot bë këtë kajt. Trek e kima da ma akull shi, va buar e dorun kishë mo da ma akull me shava. J.E. Dili Beqora, gush me kërin bëqeku. Dili Beqora, za bun në dorës. Kesh kati dazëll, ja trek i navi o shi kipesh një odi mukhliso shumë kardon. Asko tir në mera bat, me ruboni. Lan Master, ba nazdiki klipi dardi dila pesh një odi muhlisosh me këna, intizor me shumë hama kasa. Shë ja kën klipaj bale after teksta ka isa i dhe, o hama qisha ka isa i të... Nol Gram, efekt babuqki, ruzoj nazi kati klip shë ja kja gura me broja, intizor me shumë hama kasa baru daru. Kara onda pesh një ek, olam hama të liston, maksat za tonëm rasiara kati Washington. Beat Battle i domadora, vare pero ruz ba ruz, video është në part of testan. Masalam, dhe misra gushme e kine maje o mund gjonsa. Hërsan dhe kika tim të para dhej, Rosha kapza, afsus ki të u para dhej. Baron kati Sadon, pra beshka e shikor qira prikol ka ardhan. E Sadon, të pra beshka shabgu pra beshka. Emi Bibe, pur mundaj që, kanal që saudu da mundaj. Kheze bis bis, da gjosh në iso desaj, va bo navigari osh, muhlisosh a ziot ka desaj rus barus. Ta e khuna e mo tona me khur shkoll një aftobus, dhe një ora me didem da globus. Mario do t'i khdoja ta osea, do t'ki baroj prasmotro në galtidan, bojat varzobrava. Do t'i khdoj, të që me gi, mo tajorim. A kaj do t'i khdo fikr me kënëm ki, ki nëm këllit jo bjoji, nëm këllit bolloj, këho broj, ba adan kor pesh me rohë. Bërë këma është, amullë ka bjë rohët me kënëm. Haj fi rallik, jo anë iptar është haj fi rall dë, ina ke broma. Rall ti agon fajla su vesti të rajot këna, jo peshaj raftan është bëga mera vë më got këna. Favi go zero qi treke ki kondesaj, ba klip është broma desaj. Vaj na buja treke dike kati o mund gjon sot, isham klip është kati me broja. Neki interesna, që keme broma da bosha, fajk da të gjikësonaj o mund gjonës darasia. Mërki gharib salom, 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 je! Që keli keme donem navi game se jama da vizëv do da bët va gjonon kabul kanë. Bo navi guft ke battle da tajor shë. Bare që gjonon ama bare që kabul kanë, bare ki parqu gana ki vizëv fa kabul kanë da gjanë. Po khiron khabari barnumaj mo tabriko tjaj. B.I.G. tabrik, moshini nau girifti, ruzoj nau zda pushi. Mubarak shama, nigger zarulon bolshiyo pta diga bisortar akri khali muzika rafte istaye rulasyon kanken klasika chkhili kam amekna. Tamoshabinani aziz, in bud yakchan khabare ki mo peshkashi shumo kardim. Ba amin barnumay mo ba anjom merasat. Baraye 20 monitor kadan ba raqamoy zeri video buda murojiat kune ba shumo mefahmunan ki chi boyat kard. To barnumay oyanda. Khair.